Pa. Të përshëndes Brona sërish, në fakt vijon protesta prej rreth 1 ore 45 minuta në fakt, që prej 17 ashtu si kundër ishte njoftuar. Janë përdorur mund ta shihni edhe pas krave të mia dhe djegja e gomave, ka pasur her pas here edhe hedhje kapsollash, ndërkohë që vijon të jetë bllokuar autostrada Tiranë-Durrës në të dyja krahët e saj, ka prezencë edhe të forcave të policisë po ashtu në të dyja anët me mjetet të tyre, por edhe me forca të shumta policie të stacionuara në të dyja anët e rrugës. Pranë me kam një qytetar i cili është bërë pjesë e kësaj proteste. Zotri, mund të na thoni cila është arsyeja që protestoni sot? Unë kam dalë për të protestuar për këtë qeveri që nuk është qeveri për popullin. Ka 12 vjet që ka marrë me mashtrime, me 10 votash, me të gjitha. Unë kam punuar minator në tokë. Edhe marrë një pension 20.000 lek. Unë vetëm ilaçet më bën 150.000. Pagoj dritat e ujë edhe s'kam për të, nuk më ngelen për të jetuar. Kemi bërë protest për minatorët 2023-in, 2024-ën, qeveria bën veshin e shurdhër. Nuk na jep ça na takon sipas ligjit. Sa më takon pensioni minatorit? Marrën nga 350.000 ata që kanë punuar në sipërfaqe, kurse ne minatorët nuk pranon të na japi çfarë na takon. Ju keni marrë pjesë her pas here në protestat? Unë jam 80 vjet, 81 vjet. Jam nga linja 44. Janar 44. Edhe kam vajtur në çdo ditë që bëhet parlamenti, çdo të njëjtë kemi vajtur në protest. Qeveria nuk dëgjon. I lutemi se ne jemi të vjetër. Se dhe ujë në zjarr fare. Rrogat e tyre, pse i ngritën ata i bën nga 7 milionë?